се јаме но до дни, сепсе тек влазнија но ко ни индивид че бен диференцијен, тек влазнија, али тоа е мемио еш групи. Дhe тани јаме лундер për рикëthimin, ашо ти иша и лундер për нејшен që zhvillume në Kukës, круја е бërë шо мирë мрëцин e djath, тани ме ndojve për нејшен në Балш. Шива, нук duhet шикуа klasifikimi, сепсе Byllisi është një ekip shumë i fortë dhe shumë agresiv në fushën e vet. Normalisht nuk është ai Byllisi i ekipit i sezonit kaluar, por fushën e vet janë shumë agresiva, por edhe ne duhet të përgjigjemi me të njëjtin mënyrë. Do jetë një ndeshje e vështirë, çdo ndeshje ka veçësinë e vet. Ndoshta ato i ndihmon pak edhe fusha që nuk është në të njëjtin nivel, po themi me fushën e Elbasanarens apo me fushën tonë. Por gjithsesi ne do të marrim masa dhe do shkojmë atje vetëm për 3 pikë. Shpresoj të vinë edhe goli jemi parë këtë sezon, por është pak rëndësishme se ku shënon tek Vllaznia po shënojnë gjithë lojtarët. Rëndësishme është që të fitojnë ekipi, pastaj votori i golit ka pak rëndësi.